Shikues të dashur, përshëndetje. Mirë se po takohemi me rubrikën tonë Portret 40 pyetje për 40 vet. Mysafir të sotëm do të kemi filmologun e njohur shqiptar Arsim Leskovica. Mirë po, para se të fillojmë me pyetësorin, ndiqni një material në vijim. Arsim Leskovica është një filmolog i shquar shqiptar. Në kuadër të programit evropian dhe amerikan PIS, ka ndjekur një kurs 9 mujor teorik dhe praktik dhe është kualifikuar si filmolog. Ka diplomuar në Fakultetin Filologjik Blaže Konevski në Universitetin Shën Kirili Metodi në Shkup. Në Universitetin Ndërkombëtar, Fakulteti i Arteve të Filmit, është kurorzuar me titullin Magjistër i Arteve Audiovizuale. Temë magjistratura, reflektimet estetike dhe religjioze në film, me shembuj nga kinematografia maqedonase. Aktualisht ndjek edhe studimet në Institutin e Historisë Kombëtare Shkup, Historia e Diplomacisë së Shteteve Ballkanike, në proces të përfundimit. Është filmolog në Kinotekën e Maqedonisë së Veriut që nga viti 2005. Pas provimit profesional është kualifikuar si filmolog i lartë në Kinotekën e Maqedonisë së Veriut. Është përgjegjës për trajtim arkivor, katalogizëm, përpunim dhe restaurim të filmave artistik, dokumentar dhe metrazhit e shkurtër, si dhe përkthime dhe bashkëpunime ndërkombëtare. Projektet e realizuara, antar i Komisionit për Kontrollin Profesional të Projekteve të Konservimit dhe Restaurimit të Materialeve Filmike, përfshirë filma dokumentar si Opusi Filmik i Vëllezërve Manaki, Shkupi 63, Letër nga Shkupi e tjerë. Përgatitje filmografesh prej Branko Ivanovski Gapo dhe Trajqe Popov, pjesëmarrës në projektin digitalizimi dhe restaurimi digital i filmave Frosina dhe Vere Qet, antar i redaksisë së revistës Kinopis me rastin e 50 vjetorit të Kinotekës. Interesa dhe arritje. Përkthime të filmave maqedonas në gjuhën shqipe, përfshirë Opusin e Kiril Cenevskit, Ljubisha Georgievskit, Vëllezëri Manaki dhe Stole Popovit. Qindra publikime në revista dhe platforma të ndryshme si Kinopis, reviste specializuar për historinë, teorinë, kulturën filmike dhe arteve tjera, tekste, opinione të votuara në platforma digjitale, poezi të votuara në gjuhën maqedonase në revistën Razgledi, shqyrtime, revistë kjo për letërsi, art dhe spiritualizëm. Përkthimi i dramës kroate Mieli në Damare Tan nga Igor Shtiks. Ligjërues i historisë dhe teorisë së filmit për nxënës dhe student në Maqedoni. Veprimtaria ndërkombëtare. Organizator i javës së filmit maqedonas në Tiranë dhe Prishtinë, duke prezantuar kinematografinë maqedonase para publikut dhe mediave shqiptare. Iniciator dhe realizues i projektit Dallimet që na bashkojnë, që eksploron tema të përbashkëta midis filmave të rajonit. Ja pra këtu pranë meje dhe pranë jush, me ne është filmologu i mirënjohur shqiptar, Arsim Leskovica. Pa humbasur kohë, do të filloj me pyetësorin. Pra, mirë se erdhe, Arsim. Mirë si u gjeta. A ke një rutinë të caktuar çdo mëngjes? Them të drejtën, jo. Nuk kam një rutinë të caktuar, kam një orë biologjike, të cilën do të kisha dashur ta shes, por nuk ma blen askush. Cila është gjëja më e çuditshme që ke ndëgjuar për veten? Më kujtohet para 20 viteve, më thanë që punoj si agent sekret, por të paktën ta kisha një kostum të shtrenjtë apo një vetur si James Bondi që ta justifikoja të njëjtën. Çfarë të bën të lumtur në jetë? Të lumtur më bën kur një ide e mirë e gjen një zbatim edhe më të mirë se sa vetë ideja fillestare. Çfarë do të bëje po të kishe një ditë të plotë pa angazhime profesionale për veten? E dua shumë shahun dhe me miq të cilë u kam premtuar se do të luaj, do ta kisha ndarë tërë ditën vetëm të luaj shah. Po, cila është gjëja më e çmuar që ke mësuar nga jeta? Nga jeta kam mësuar se jeta ndodh përderisa ne e planifikojmë atë. Andaj çdo çast duhet shfrytzuar dhe mos të presim asgjë nga jeta, sepse mendoj që pritja është sëmundje. Po, si e menaxhon stresin në jetën tënde? Kam mënyra të ndryshme, zakonisht shëtitje në natyrë dhe lexim librash që i kam lënë në gjysmë. Je më shumë introvert apo ekstrovert? Mundohem të baraspeshoj, por mendoj se introverti në mua ma merr anën. Do ta pranoj me gjithë kënaqësi nëse më lejon që her pas here të hidhem në ekstrovert. Cili është momenti më i vështirë që ke kaluar në jetë?
Momenti më i vështirë ka qenë derisa prisja nënën të del nga salla e operacionit. A të pëlqen të kalosh kohë vetëm? Po, do ta them një po të madhe. Po, a ke frikë nga diçka? Kam frikë nga qenë tentacak dhe nga njerëzit e çmendur, sepse edhe po të dëmtojnë nuk e kanë sensin e të kërkuarit falje. Çfarë mund të bësh për t'i qëndruar besnik vetes dhe njerëzve të tjerë? Besnikëria ndaj vetes, së pari si e respekt ndaj stabilitetit tim fizik dhe emocional dhe t'u qëndroj besnik të tjerëve. Sa ka rëndësi privatësia yte në jetën tënde? Njeriu kur fillon dhe e arrin një moshë më të pjekur, e kupton që privatësia nuk është vetëm një tenë, por është një gjë e shenjtë. Cili është shansi më i madh që të ka ofruar jeta deri tani? Nëse do ta kisha quajtur si shans, është ajo që e punoj profesionin që e dua, atë që të tjerët e kanë hobi, analizimi, shikimin e filmave, për mua deshti fati që ta kem profesion dhe kam pasur fat në punë. Çka nuk i pëlqen te vetja? Shumë gjëra në fakt nuk më pëlqejnë, por e kam edhe si këshill nga mi që mos t'i marr shumë gjërat afër zemrës. Çka ju nevrikos më së shumti dhe pse? Për momentin më kujtohet zhurma e fshesës me rrymë dhe përkthimet e dobta. Njëra do të kishte qenë një helm akustik, siç është ajo e fshesës, dhe tjetra është helm vizual. Po, me kë komunikon më së shumti? Me disa miq që i numroj në gishtat e njerëz dorë me qëllim që të kem të gjitha gishtat e dorës. Cilën fjalë e përdorni më së shpeshti? Nuk kam ndonjë fjalë kështu që e përsëris. Dhe nëse më paraqitet kohë pas kohe mundohem që t'i ik përsëritjeve kështu si ato mantrat tibetiane. Nuk kam ndonjë fjalë. Sa kohë kaloni në rrjetet sociale? Jo më shumë se 3 orë, kjo edhe për shkak profesionit që kërkon të jem vazhdimisht në ngjarje me rrjetet, në botën e kinematografisë më së shumti. Çfarë të mëson jeta me suksese? Jeta është mirë që njeriu të arrijë suksese të caktuara, por ajo më mëson se suksesi më i madh është kënaqësia, satisfaksioni shpirtëror që të japin sukseset me punë dhe me përkushtim. Cili është momenti më i bukur që ke kaluar me familjen? Të them drejtën, ka qenë periudha e pandemisë, ku kemi qenë të izoluar dhe jemi përkushtuar më shumë njëri tjetrit. Kam luajtur me fëmijët, kam biseduar me prindërit, kemi diskutuar çështje të cilat nuk i kemi diskutuar në situata tjera. Çfarë ka ndryshuar më shumë në jetën tënde që kur u bëre ky që je tani? Them drejtën, nuk ka ndryshuar asgjë, përpos në aspektin material asgjë, por në aspektin shpirtëror shumë, dhe për këtë jam falënderues. Po. Kush të frymëzon më shumë? Më së shumti më frymëzojnë njerëzit e përvuajtur, që nuk i gëzuan asnjë të mirë të kësaj, një kënaqësi të kësaj bote, por që ka lënë gjurma të mëdha në historinë dhe në civilizimin njerëzor. Çfarë do të bëje nëse nuk do të ishte personi që je tani? Zakonisht njerëzit duan që të jenë në profesionin që janë, por unë ndoshta do t'ju kisha përkushtuar kirurgjisë. Si do ta përshkruaj jetën tënde në 3 fjalë? Më reduktuat shumë, por mirë, do t'i them 3 fjalë. Zot, përgjithësi dhe në fund prap Zot. Cili është romani juaj më i preferuar? Prap do të them është vështirë të përcaktohem për një, por do ta përmend romanin e Erich Maria Remarque, Në frontin e perëndimit asgjë të re. Qesh apo nevrikosësh më shumë? Edhe qesh, edhe nevrikose. Kujt do t'i kishe thënë më fal dhe pse? Më fal do t'u kisha thënë fëmijëve, sepse ata na duan pa kushte dhe pak po u kushtojmë kohë. Kujt i keni thënë për herë të fundit të dua? Pase pa u nisëm në punë djalit tim.
Keni dhënë ndonjëherë një premtim dhe nuk keni mundur të mbani? Po, por premtimet nuk kanë qenë të tilla që të thyen zemrën e dikujt. A do të ishe i gatshëm të jetoje larg nga media për një periudhë? Po, Po. me gjithë dëshirë. Pasi që ma konfirmua të dyja, vazhdoj me gjithë dëshirë, po. Është mirë një pauzë të ketë njeriu. Teatr, film, opera apo balet? Film e para, teatri i dyti, opera i treti, të katërtën do ta lë baleti. Sa je i mirë në kuzhinë, prej 1 deri në 10? Po, nuk mund të them se jam i mirë për arsye se do të kisha dalë shumë jo serios tek bashkëshortja, po e kam një notë kaluese. Me qenë si ditë e fërgoj vezë, ma jepni një notë kaluese. Po cili është ushqimi yt më i preferueshëm? Preferoj shumëllëshmëri në ushqimeve, sallatat i dua që të ketë shumë perime, zarzavate, por vetëm mos ta kesh shijen e ëmbël. Me sa alarme zgjohesh? Fatkeqësisht zgjohem pa alarme. Ju thash se kam një orë biologjike, e cila më është instaluar ndoshta edhe nga ajo që kam qenë të kaluarën sportist dhe e kam mbjellur në vetdijen time saktësinë që të jemi sakt në terminet kohore. Situata yte më e sikletshme. Kur duhet të përgjigjem fëmijëve të cilët më bombardojnë me pyetje dhe në fakt nuk mund të thuash se nuk di për arsye se të konsiderojnë autoritet, por ajo është situatë e sikletshme, të bisedosh me fëmijë. Hera e fundit që keni bërë bamirësi. A mund ta konsideroj bamirësi që ju jap të paktën sot i dërgova të gjithë fëmijët e lagjës në shkollë me qerash andej me makinë dhe u dhash përparësi të gjitha veturave. A ju mjafton rroga dhe për çfarë harxhoni më shumë? Do të na kishte mjaftuar rroga, po që se nuk do ta shoqëronte vazhdimisht inflacioni. Ku e shihni veten pas 10 viteve? Pikërisht këtu duke biseduar me televizionin Alsat. Për çfarë do të protestoni? Për çdo padrejtësi që shkaktohet në botë, për çdo person të pafajshëm, për çdo pasiguri që u shkaktohet njerëzve. Si e përjeton suksesin dhe çfarë do të thotë ai për ty? Po, është sukses të marrësh diploma, është sukses të magjistrosh, të doktorosh. Gjitha këto janë suksese, por e di që sukseset janë temporale, janë të përkohshme. Sukses do ta kisha quajtur një gjumë të qetë, duke mos të brejtur ndërgjegja. Gjumi ndërgjegje cila ta jep jastëkun më të mirë dhe gjumin më të rehatshëm. Dhe mendoj që kjo është sukses. Njeriu sot të fle pa e vrarë ndërgjegje, e di se dikujt i ka gabuar. Ja Arsim, ne përfunduam me pyetësorin ton. Të faleminderit që ishe pjesë e rubrikës sonë 40 pyetje për 40 vet. Të urojmë shumë shëndet dhe suksese në fushën tënde, domethënë në karrierën tënde dhe tu plotësoshim të gjitha dëshirat e shpirtit. Të pafshim aty se kudo. Dëshiroj të njëjtën njerëzve të cilët i respektoj dhe ishte kënaqësi të ndaj këto minuta me ju. Faleminderit. Shikues të dashur, me kaq përfunduam edhe për sot me pyetësorin ton dhe me mysafirin ton, filmologun e njohur shqiptar Arsim Leskovica. Pra qëndroni me ne në termin të njëjtë. Mirëmbëjtje.